Valla e bo njeri tash. A jam këfill? Po, vallaj, ka gja shumë të ka fill kryt. Edhe unë të premtoj që ty s'kom me të lanë me hek kurgjë hiq. Kom mu konë për ty gjithmonë. Hajde shkojmë shopping. Jo, bë, për çfarë se s'jam Që u dripa. bre, shkojmë shopping, ti e vetë më tha. Oh, diese Albaner, diese Arschloch. Salam alaikum shabab. Mos po na i boj na i lëj, na i sen. Po e patën dhe qatë menim, masi jenë kthy këtu, po lypin ata punë, tash ju jepim me punë që është duhet. Tamam. Guckt euch die richtig an. Habt ihr verstanden? Ihr holt sie mir lebendig. Vi shko qele frigoriferin full e ki. Çfarë fulle more thatë është frigoriferi kur gjë s'ka? Ai gari të bëha? Bile ty po të marrë lakmi që të menu se. Më veç vetë do të sa me borë të lëpë shtellën dritare, cigare. Po e çka, çfarë kënaqsh në të vëlla jam. Pa punë, të nditën me to s'po rrihet o burr. Vëtën, na se na orë me na kallzu te, a jem trima, a jem bodall. Na e na orë me na gjetë punë, se pore po na vyjnë neve. Unë punë kim sot dush, po për trima, e jo për budall. O bir, Jo. ma problem pe kom unë o vlla, unë jam me gru, e ku marr çikën, e ku mik. Po birë në pedi fort mirë, po çka po thu me vote? Çka po thon me bo? Sitzen, Kippe, Albaner Freund macht deine Frau wird zur Witwe. Herz voller Risse, zuerst fallen Schüsse. Nein. Puna me të shpis. S'po di qysh janë. S'po muj me fol me ta. Nejse, s'po ma qelin. S'di, shumë sene. Ti të nkohen me të punë, me të. S'po kom qa me bo këtu vetë. Deswegen nicht unterschätzen. Wir sind Araber. Tamam. Ist gut. Atë kerr unë e kom shit, e kom hek qafe. Sa i kishit? Sa ke shit, nuk vetë ky, mirë ja ke bo, ke ky atë babet 100 sherë, i keni bo me ta. Bir, mëre ti qëta se më nxën Anita. Po më hojve birë. Jo, mërë bir, unë i martum jam, holla hup ke femna, më nxën Anita.